Vdekja tragjike e gazetarit Llaj dhe miku i Zamir Dules tregojnë dhunën që përjetoi nga shik dhe vuajtjet e jetës, i përplasnin kokën në mur, gjaku i tij. Ai do të mbahet mend si një gazetar ikonik që u trajtua në mënyrë çnjërzore dhe u sakatua marsin e vitit 1997 për ta bërë që të hesht, por që u martirizua për fjalën e lirë. Vllai i tij rrëfen dhunën barbare që ai përjetoi, edhe pse thotë se nuk tregonte shumë. Më shumë na vjen keq për hallet që ka hequr. Ai e di se çfarë hiqte, çfarë torturash. Ky flinte te gazeta, e kanë marrë, e kanë çuar tek mali me gropa, ishte edhe me një shok tjetër, këtë e kishin rrahur më shumë. Kur i binin me grushta, i binte koka në mur dhe u bë e gjitha gjak. Kaq mbaj mend, tha, u mbush dhoma me një tym të bardhë, nuk e di se çfarë ishte, ilaç për të humbur memorien ndoshta. 3 ditë pastaj nuk ndjeva gjë, tha, nuk tregonte më asgjë. Ditën e parë më tha, frika e tij vazhdonte, unë e di kush ma bëri. Shik, thoshte gjithmonë. Një kohë fillonte dhe shkruante, i pash fletët që i ka vënë aty, tregoi vllai. Ndërkohë miku i tij e përshkruan si një gazetar kritik dhe të vërtet që kishte ende shumë për t'i dhënë këtij profesioni, por jeta ju ndërpre në mes. Kam pasur fatin të jem shok fëmirie, shok shkolle. Dëshira e tij ishte të shkruante një roman autobiografik që nuk mundi dot ta përfundoj. Ishte me kulturë të gjerë, i dhën pas librave. Pena e Zamirit shkruante sa në mënyrë poetike, aq edhe kritike. Prekte të vërtetën dhe të bënte për vete. Më tepër vëmendje duhet për njerëz si Zamiri. I thoja, Zamir, kujdes. Ai më thoshte, kjo është rruga e vërteta ime. Fliste gjithmonë me një ambicie për gazetarinë. Shpeshherë dilte shëtitje, të rriqte shumë libra, shprehet ai.